çoi letër edhe kjo e dashura më çoi letër në punë. Mos e ban dasmen se ai do të përfunojë me mu. Edhe i thet motra ime, masi e ki pasi kyt mendim i thet, pse s'ke vazhdu me te, kjo e ka ble mobiljet edhe jo martohet. Nuk vite në shpi, më thoshin pleqt e ama i jati më doshin shumë. Rri me ne këtu, ai do të kthehet ndoshta një ditë. Ai nuk u kthy vetëm kur më thanë që nuk kthehet ma, se ai ka marrë një tjetër edhe asht tu jetu me atë tjetrën. E shtatzan jam kthy te prindt. Nuk jam martu ma. Ndoshta gjithmonë për vajzën e kam pas në shpirt e në zemër. Ish burrit do t'i jepja, jam jam e gëzume që ki marrë atë që ki dasht. E falenderoj, se ndoshta kishin shku ma me shumë fëmijë e ma keq.